Kurrsile. Merr fuste mirë. Kurrsile. Kam marrë dy rrjeta nga shtëpia. Po. Po sa dy. Një Po. ilaç më. Jo, unë u rrufe koka, rrobe. Po. Rregullo mikrofonin. Po në rregull e kam. Jo. Jo, e ke me kokë poshtë. Ah, po, mirë, po, ke të drejtë. Jo, të... Ua, sa jam kënaqur që kam pa vllain. Ua, se shefi sa lumtur Os jam ma e me sot. para, sa i kam folë, si që... Vetëm risha O, shifshe. mjafton që i pavi për Po ti folë në gjë, ma më ndi? Ma, mamin e kam përmend 35 herë, kunatën 20. Po? Unë për kunatën nuk e pyta. Jo, unë Nuk e e pyta pyta, se- po e kam përmend këtu, do më nuk e pyta. A jeni mirë, i thash, a jeni mirë? Mirë. Kush Edhe ai- Gjina i thash, unë në Edhe ai vetëm qeshte. Më e shihja që vetëm qeshte, si i duke kështu sikur... Jo, dori u Qa kanë shqetësu këto? se më pa më të qajtë shumë. Edhe neti u... Është kjo që vjen me mbrëmë. U tensionu pak. As, më duket i kam thënë thënë, Nuk është, shiko, nuk është situatë e lehtë këtu, por edhe mund është t'ja kalosh lehtë momentin që ti thjesht you do your own thing, edhe bën gjë, thjesht gjën tënde. Po, edhe duhet zemër me respektu pak të neve që jemi në harmoni me njëri, edhe në një kështu me respektu. Do me thënë ndonjë, sepse secili ka tipologjinë e vet, por e rëndësishme është që neve të jemi në harmoni me njëri tjetrin, kupton? Pa ulërimat, kupton? Pa Jo, jo, ajo është e prume. Ndërsa neve, edhe ndonjë gjë të vogël në ashtu, ta na shkalojmë sepse do Unë jam edhe pak e ngarkume nga këto gjërat e tjera, që tipit... Që të paktën kemi vetëm një grup me duru, kupton? Durojmë njëri tjetrin. Jo, njëri tjetrin këtu s'kemi nevojë se jemi në të njëjtën linjë, pak a shumë. Të durojmë... Po. Jo, jo, jo. Paktën kemi një pakicë. S'merrem, me të mos e di fare mirë që do bëj prap switch, e kam shumë sigurt. Po, kështu jo, jo. Kam bërë, ka disa gjëra, po ja the edhe Blerinës, po s'është se u zhvillon një bisedë nga një muhabet, ka disa gjëra që, do më thonë, mund të ketë një kështu mosmarrëveshje në gjë, po ti prap mund ta rregullosh. Po ka disa njerëz që unë thonë nuk e rregulloj dot më, sepse nuk kam hum, ti hum respektin, e kupton, hum. Sa që t'ja kaloj mirë këtu, edhe do më thënë, se do që t'jetë zënkat e këto të ndikojnë, kupton? Puna është... Mërzitesh më. Puna është që sa më, e shef sa në harmoni jemi, sa mirë, sa të lumtur, sa... Pa ngrënë bashkë, ashtu shumë mirë. Unë dje kam bërë një budallik, nuk e di pse nga nervat, nuk e di se çka kam ngrënë këto anësoret, edhe janë të më dhimbë gishtat sot. Shumë keq. Dhe mu më janë fry gishtat që kur i kam heq E di çfarë mund të bëjmë ne gocat më vonë? Të mblidhemi aty dhe të bëjmë manikyr bashkë. Mas dite, shkunda Po me çfarë ta bëjmë? Po e morëm dhe më shpirt. Po ku di unë ta bëj atë? Unë Do i limojmë? Për këmbët, themrat i kam shumë problem. Kam shumë keq. Do i limojmë edhe... Po prapë mund të mblidhemi. Kisha qef na binte dikush në mund të thonë. E, mirë, ajo pastaj është another level. I vura po thë se gjithë rrobat nëpër vende. Valla ju do i fus gjitha me një dollap, do vi valixhet aty edhe... Po, ato të mia që i kam sipër sipër, a i ke lënë aty apo? I kam vënë te dollapi im, sepse do i fus t'i laje. Okej, se... I kam vënë te dollapi im, kam dhe një lavatriçe të Sarës që ka me të lagura, ja kanë marrë të lagura dhe asaj, edhe ja kanë fut me një... Po, po, e kanë marrë dje se mërë ato zonë. U ankova. Tash kjo nuk është pastrimi, thash. Merr rroba, thash, dhe futi në procesa. Te sanduku im kanë vënë rrobat e çunave. Që janë këto, i thash, po pra? Se kanë bërë disa herë. Po më ka humbur një çorape të një seti shumë bukur, janë të Nike të zeza. Edhe unë vetëm Kam futun çorape tani për lartë zeza. Okej, edhe i shoh. Po, do t'i thaj, kur t'i thaj, do Jo, t'i vej gjitha bashkë. I kam larë, i kisha larë, po do ketë shpëtuar ndonjë dhe prapë t'i shoh. Shumë bukur e pas e këtë kostum. Ka bërë Enxhi, tesha. Kush? Enxhi, Enxhi. Enxhi është e goca, është Ah, dizajner. shumë Tesha bukur. e ka emrin Tesha, kompani. shumë bukur. Shumë i bukur është. Shumë. Ajo kostumet i qanë, shumë gjëra i qanë, po e ka shumë, shumë. Vetëm... E pra, e këtë disha me të... E, t'ia tregoj me endin. Po ti e dobësove shok se të kam pati kush e di ke rani 4-5 kg, një 4, 3 4. Po? Aha. Kthej kështu se s'kam çfarë. Ah. E shikoj në fytyrë që kam rënë. Po. Po, ça s'më pëlqen është... Po nga që pi birrë. E po mos, shife, unë jam duke e bë që sa më rrallë, për shumë tani nuk piva fare. Shiko të verdha kisha pi, do ishte më mirë, po s'ka verë. Shiko, alkooli të fryn, të fryn. Edhe e mirë është sa po, më... pak. Se të fryn fytyrë, të fryn bark. Do të ikim të shtrihemi. Jo, unë do vazhdoj me, atë, me punën, do të shoh po lavatriçe. Pa edhe shtriu të shti. Jo, jo, po vi edhe unë shoh. Ça bëhet? Shtriu, po, të tregoj veprën e artit. Ja, prit 2 minuta. Unë të fus në një klame. Ai është qetësuar. Po, është qetësuar zemër se vijnë gjërat në vijë. Po. E ka pa. Se ai dje pati kështu blackout me dalë fare. Edhe tashi thotë Çështja është që kanë marrë mbështetjen e, fillimisht kanë marrë mbështetjen e, e Ilirit. E, se Iliri... Kanë marrë mbështetjen e Ilirit dhe janë shpalosë, e kupton? Pup, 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 pup. Iliri ka mbështet për lidhjen e për të, po jo për dinamika shko ziu ti. Tashi, Para një 24 orësh, kanë qenë best friends. Friends janë akoma. Po. Ja të darë këtu. Ore, po. Hajde, Mika. Shkurin, o të vdeksha unë, hë. Si erdi, Mika!